Ajo është një artiste fantastike, një vajzë, një talent I zbuluar në gjeniun e vogël, por e kam shumë për zemër. Okay. Por ka bërë një rrugtim shumë të gjatë për të quajtur më një artiste e re e tregut shqiptar. Jemi sot me Mishela Rapon, përmetaren tonë të preferuar. Mishela, si ka qenë kjo periudhë për ty, se është krijuar një traditë në median shqiptare që gjithë artistët merren në studio sa po marrin një çmim apo sa po publikojnë një këngë, ndërkohë që ndodh që në periudha të ndryshme të vitit ti je duke ndjekur një përvojë të re apo një përvojë që e ke tashmë lënë pas. Në fakt ka qenë një periudhë shumë e ngarkuar për mua, duke qenë se pasi erdha nga Gjermania, nga Danimarka, ku isha pjesë e disa festivaleve ndërkombëtare ku përfaqësoja Shqipërinë. Erdha në Shqipëri duke u marrë direkt me këngën magjike, ku prezantova me këngën zënjush anonime. Dhe pas këngës magjike vazhdoj me rutinën e përditshme, punë, master, jam studente masterit shkencor në administrim biznesi. Gjithashtu punoj edhe si asistent pedagoge në një universitet në Tiranë. Dhe me pak fjalë shumë ngarkes, ama po mundohem ti përballoj të gjitha gjërat më së miri. Koha e krijimit, tash do pyes dhe unë. Po. Se shoh që me sa the ke angazhime, koha e krijimit është e shenjtë për artistët dhe ka artistë që krijojnë në mëngjes tonë, në mbrëmje kështu me radhë. Për ju kur është burimi I madh I frymëzimit dhe si e gjeni këtë kohë me angazhimin? Atëherë unë nga mëngjesi deri në mbrëmje jam duke u marr me angazhimet e mia në universitet, kështu që normalisht. Pra po merrem me studentët. Në mbrëmje në dark fillojmë dhe krijojmë, duhet të krijojmë. Përgjithsesi unë jam këngëtare dhe më shumë jam e fokusuar tek interpretimi I këngës, jo tek krijimi I saj, po ka dhe raste që shkruaj për veten tim. Bësh punëtorët e përhershëm, Mishela? Unë kam bashkëpunuar shumë herë me kompozitorin, mjeshtrin Adrian Hila, mund të kemë mbi 10 këngë me Adrian Hilën, ku mund të përfshi dhe prezentimin tim në Junior Eurovision, ku kemi renditur Shqipërinë vetën e 5 në Europë. Gjithashtu dhe zënjusha anonime ishte një perlë kompozitorit Adrian Hila. Një produkt I maturuar në përvojën tënde artistike, çfarë të pëlqeu më tepër në këtë dalje të fundit? Në këtë dalje të fundit më pëlqeu kënga jashtë mase, ishte një këngë me melodi të bukur, me tekst të bukur, gjë që është shumë e nevojshme për tregun muzikor në ditët e sotme. Dhe fjala, ajo që duhet ketë peshë edhe në muzikë, e tham pak më parë edhe me artistin Franz Kurunin. Ndërkohë, ne do të shohim disa foto, Mishela, në mënyrë që na tregosh edhe pak më tepër për veten, foto të përzgjedhura kryesisht nga rrjetet sociale. Po, këtu kam qenë vetëm 14 vjeç në Sofia të Bullgarisë, në një nga arenat më të mëdha në Bullgari, duke përfaqësuar Shqipërinë në Junior Eurovision me këngën Dambaje. Një përvojë shumë e bukur. E shënjoi ky event rrugtimin tënd? Me Junior Eurovisionin unë le të themi I vura kapakun karrierës time për muzikën për fëmijë. Duke qenë se unë kam marrë gjithmonë pjesë në festivalet e fëmijëve, kam fituar gjithmonë çmime, kam dhuruar gjithmonë muzikë të bukur për fëmijët dhe shumë bukur tani që unë jam rritur dhe dëgjoj që kudo në për shkolla, në për kopshte, këngët e mia për fëmijë vazhdojnë edhe këndohen. Kujtimi më I bukur nga Eurovisioni për fëmijë ishte atmosfera, ishte ndoshta çdoj që ka qenë një mrekulli. Po përgjegjësia? Përgjegjësia. Për pos familjes. Përgjegjësia normalisht ka qenë shumë e madhe duke qenë se unë nuk përfaqësoja vetëm veten time, por përfaqësoja gjithë Shqipërinë. Dhe gabimi më I vogël dihet që kur të kthesh në Shqipëri dihet që do diskutohet. Patjetër. Dhe gjithë vëmendja është aty. Mirë, shohim edhe fotot e radhës për të kuptuar pak. Oh. Kryemi tek maratona e këngë moj, rrugtimi që na ka takuar edhe bashk. Pa. E bukur si përvoj. Shumë eksperiencë e bukur, unë kam qenë pjesë 3 herë në maratonën e këngës. Kemi vizituar qytetet ndryshme të Shqipërisë, kemi kënduar këngë të bukura, të repertorit muzikës shqiptare, si të leta, si dhe muzikë popullore. Kam krijuar miqësi të reja me artist, edhe me ty. Qyteti që të pret më bukur, më me shumë duar trokitje që e ke për zemër. Përmeti. Përmeti. Normal përmeti. E din që sa po del në skend, je një vajzë përmeti. Përmetare, po. Fantastike. Ndërko, duhet kemi edhe një foto tjetër, për të kuptuar edhe një pjesës tjetër nga Mishela. Miqësit në art,
Shpeshherë artistët në këtë studio kanë thënë që tregu muzikor shqiptar është shumë i ashpër. Çfarë ndodh në të vërtetë? Kjo është një foto me kisë si tollën në përfaqësimin tim të kënga magjike në vitin 2018, kur kisha këngën Dashnia e Rall duet me Ergys Shahun. Miqësit në art dihet si është tregu. Të drejt kanë dhe këngëtarët që kanë folë më përpara. Po duke qenë se unë muzikën e trajtoj më shumë si hobi, si pasion, në kohën e lirë, nuk është se i marrë gjërat aq negativisht, nuk është se i shoh njerëzit në atë formë që ndoshta mund të krijojnë ato relatat këngëtarët e tjerë. Unë e bëj po për shefin tim. Po pse gjithë kjo kafshëri, më fakt, për pyetjen? E, po tani... S'di ç'të them. Ka një diferencë. Konkurenca. Ka një trajtim ndryshe në atë që është brezi i afirmuar i artistëve të mëdhenj në Shqipëri dhe artistët e rinj dhe premtues. Normalisht është qëndrojnë në cepa të ndryshëm të dhomës? Është pak e vështirë për të çarë tregun për artistët e rinj normalisht, por mendoj se me shumë punë për të punuar për të sjellë muzikë bukur, besoj se do t'ja dalim. Ke patur artistë të mëdhenj që kanë qenë ata që mund të kenë dhënë një dorë për të falendëruar për punën që bën, por edhe për të dhënë një këshill ndoshta. Jo. Jo. Përveç bashkëpunëtorëve të mi që mund të përmend përsëri Adrian Hilen që gjithmonë më ka ndihmuar, më ka suportuar, duke bërë edhe muzikë bukur për mua, asnjë tjetër nuk më ka ndihmuar përveç edhe familjes time që edhe ata që ndjekin muzikën normalisht. Ky mjedis i ashpër për cilin po flasim, se do doja ta elaboroja pak, mendon se pengon potenciale zhvillimore të artistëve të rinj, pra qoftë aktivisht, por dhe pasivisht, duke mos mbështetur talente të rinj që mund të kenë nevojë për një dorë? Është e vështirë për të ecur, po... Duhet punë, përsëri duhet punë. Po, mbetet në kuadrin e një pasioni, Mishela, është diçka që ti e thua në çdo dalje tënde publike. Mbetet në kuadrin e një pasioni, duke qenë se je e angazhuar edhe si asistent pedagoge, po në rrethana të tjera, në një treg më miqësor, në një vend ku instrumentat do të ishin më të mirë, nuk do të ishte vetëm pasion për ty? Nuk mendoj se do... Ka artistërin që thonë do njerë, po mos kisha lindur në Shqipëri, diku tjetër do të kisha bërë namin. Jo, unë e kam patur mundësin për të shkuar edhe jashtë. Si ti ke përfaqësuar Shqipërinë, si për studiuar, si për jetuar, po. Një mbështetje nga ana e publikut. Po, por unë dua të qëndroj në Shqipëri. Kjo është dhe arsyeja që unë rritu, sepse dua të jap kontributin tim për të dhënë vlerë këtij vendi. Kështu që mendoj se do të vazhdoj të rikthu dhe të bëj maksimumin tim. Mirë, një pyetje porosi nga IMM. Mishela te muzika popullore është fantastike, thotë. Si e ndjerë në këtë qasje? Unë di që testin e parë me muzikën popullore e ke patur te këngëmoj. Po, në fakt edhe njerëzit janë surprizuar kur më kanë ndjekur duke kënduar muzikë popullore, sepse nuk e di që unë... Tenata përmetare. Tenata përmetare. Unë jam rritur me muzikë popullore dhe normalisht e kam në gjak, po të qupë përmeti, të lutëm. Dhe normalisht më vjen natyrshëm, nuk është diçka që unë e kam mësuar me kalimin e kohës, si është më vjen natyrshëm, jam rritur me atë gjë dhe më pëlqen shumë. Ne kemi edhe një video të rësjellim, sepse sigur që publiku e kapi një moment në ekran. Mishela, kjo ka qenë videoja me klikuar në Instagramin tënë, 1 milion shikime. Çfarë ndodhi? Na trego pak, se jam kurioztare. Unë kam munguar në këtë maraton. Ishim tek maratona në Librazhë. Dhe filloj shiu. Nuk u anullua? Nuk u anullua, i gjithë publiku po qëndronte aty me çadra, duke na ndjekur, duke kërcyer bashkë me ne dhe normalisht a mund të ndalohej maratona para gjithë atij publiku që po priste ta dëgjonte. Duket që të gjithë janë me çadra, ti që këndon dhe kërcen në shi. Të nesërme në ishe smurë, është pyetja ime? Ja. Ja që të shurje publiku të bënd të kalosh shdo sfit shëndeti. E, vërtet. Mishela, qëfar ndodhë tani me projektet muzikore? Jemi një periud që të pak të në takime tuaja private ka gogjë aktivitet. Ato takime, po themi me publikum, për shkak të festave. Tani unë po mere me muzikën live dhe për te i kësaj po mundohem të punen një projekt të rritë cili mund të lenë që si klip. Nërsa për festivalet kam shumë dëshira, ama duhet jeme sigur që të kem një material shumë të mirë për të përfaqësuar dinjësisht. Eurovisioni është një target e artë? Eurovisioni është ëndër. Unë e kam provuar, e kam realizuar si ëndër për fëmi, po tani? Ama për Eurovisionin e të rritërve duhet jem shumë e përgatitur për të marrë pjesë. Sepse ose duhet
të nderohesh ose nuk është e kot marrësh pjesë. Mirë, unë kam dhe një pyetje të fundit të lidhur pak me produksionet, klipet, ka një kosto me sa duke të jashtëzakonshme, është kjo një arsye pse zgjedhin që artistët ata që të gjitha financat i kanë nga vetja, jo ata që janë financuar nga njerëz të tjerë, të dalin për publikun me videoklipe pak më rrallë. Është e nevojshme të kesh një klip sot për të qenë më pranë publikut, apo ka dhe platforma të tjera? Normalisht duhet të jesh prezente në treg dhe klipet të ndihmojnë për këtë gjë, janë ose festivalet ose klipet, to janë dy mundësitë që mund të zgjedhin me artistët. Po është dhe TikToku kohët e fundit. Është dhe TikToku. Po TikToku përgjithsisht ecën më shumë me video humoristike, unë e kam provuar dhe më ka ecur sukses shumë. Por ama e kam lënë pak pazore duke qenë se jam angazhuar me gjëra të tjera dhe normalisht kam krijuar edhe unë atë imazhin tim për publikun dhe Po kishe një video që këndoi që turqisht shumë e këndshme në eri kryon, do të apo është e vështirë? Bëni follow në TikTok edhe të gjithë një gjitha video. Mirë, Mishela, të falenderoj shumë, kënaqësi, për ne të sjellim pa një sebeb të caktuar në ekran për të parë se çfarë po bën dhe çfarë do të sjellësh ti për publikun në vim. Ishte vërtet kënaqësi. Shumë faleminderit, kënaqësia është ime. Mirë, vijoj më tej? Do të ecim më tej, do të kalojmë një shkëputje të shkurtër, kthehemi vetëm pas pak.